Masakra e 4 nëntorit 2 vite më parë në krye qytet ku humbën jetën 4 shtetas mes tyre edhe 20 vjeçari Arbër Demiraj do të rihetohet nga e para nga prokuroria. Rihapjen e këtij procesi e ka vendosur gjykata e Tiranës pas kërkesës së Skënder Demirajt, i cili prej momenteve të para nuk ka rreshtur duke kërkuar që ngjarja të zbardhet. Por çfarë ndodh me atentatin ku në lokalin Underground humbën jetën Demiraj, Edison Njau 36 vjeç, Enea Xhaj 38 vjeç dhe shtetasi italian Gianpaolo Azzolo. Më 10 mars 2015, gjykata dënoi me 35 vite burgim Konstantin Xhuvanin, djalin e ish deputetes Luiza Xhuvani, si autor të masakrës, krim për të cilën Xhuvani i shpëtoi burgut për jetë, pasi gjykata procedoi me gjykim të shkurtuar. Në pretendimet e Skënder Demirajt, ish prokurorit dhe babait të Arbër Demirajt, që humbi jetën në këtë masakër, gjykata kërkon të hidhet dritë nëse u dha apo jo ndihma e paramjekësore e Arbërit. Sa minuta është vënuar ndihma e paramjekësore, a përputhen dëshmitë e personave të pyetur për këtë ngjarje me provat shkencore? Rishikimin e pamjeve filmike të kamerave të sigurisë që kanë fiksuar ngjarjen, riinspektim të armës së gjetur pranë viktimës, pasi arma sipas babait të Arbërit, sipërket atij, por Erald Sidës, personi që ishte në shoqërinë e Xhuvanit. Ky vendim është marrë më 7 prill nga gjyqtari Kreshnik Omari dhe pritet që prokuroria tani të caktojë një tjetër grup hetuesish për të rihapur masakrën e 4 nëntorit ku humbi jetën edhe djali i ish prokurorit Demiraj.